Migena Begolli, shqiptare që punon në administratën e lartë gjermane dhe që merret me interpretimin e studimeve të ndryshme për tema shoqërore në bazë të të cilave zhvillohen programe për popullsinë, do ta kem tani sërish në lidhje të drejtë për drejtë Skype për të na njohur me situatën më të fundit atje. Përshëndetje Migena, faleminderit që pranua sërish të kemi komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje Olta, përshëndetje të gjithëve. Cila është situata atje sot? Situata në Gjermani ka një zhvillim të dukshëm nga dy ditët e kaluara. Unë do ta filloja me fjalimin që kancelaria Merkel mbajti përpara dy ditësh, fjalim ky që është shumë i veçantë në llojin e vet, pasi mbas 15 vitesh që ajo drejton, pra është në krye të kësaj detyre, u drejtua pa plan popullit të saj gjerman dhe apeloi dhe një herë në mbajtjen e masave të paralajmëruara nga qeveria, si dhe nga ekspertë, pra të këshilluara me ekspertë të ndryshëm. Ajo për herë të fundit apeloi tek shumë individ të cilët nuk e marrin këtë krizë seriozisht dhe vazhdojnë akoma në shfrytëzim të lirisë, pra se quajmë është drejta e njeriut të lëvizësh. Ajo apeloi pikërisht në këto individ që në qoftë se dalja e kësaj, do të thënë marrja e kësaj lirie dhe në një anë pra është rreziku që mund të shkakton pjesëve të tjera të popullsisë që i marrin masa seriozisht, por dhe vetë atyre si individ, do të shkaktojë në marrje masash drastike që do të çojmë deri në pezullim të një qarkullimi të lirë siç akoma e kemi në Gjermani. Dje, kjo është e re, deri ditën, deri të enjten, bazite pra me datë 19 mars, kryeministri i Bavarisë, zoti Zëda, doli dhe tha që akoma, ai e kritizoi gjendjen e krejt Republikës së Gjermanisë dhe tha, thash dhe në komunikimin tjetër që problemi i Gjermanisë është që kemi një Republikë Federale, pra po të gjithë landet, konsultohet ndime individuale. Dhe një herë apeloi dhe kritikoi qëndrimin e shumë politikanëve në Gjermani, të cilët akoma kanë nevojë, siç po e citoj tash, kanë nevojë për të bindur. Nuk është koha më për bindje dhe ai paralajmëroi të njëjtën në darkë, paralajmëroi marrje masave e konsekvente, të cilat ai në mesditën e djeshme, pra të 19 marsit, pasi priti dhe paralajmërimet dhe apelin që bëri doktor Vila, presidenti i Institutit Robert Koch, mori masat unike për Bayernin dhe u bë një përkufizim i fuqishëm i të gjitha lëvizjeve të njerëzve të lira në Republikën e Bavarisë. E kuptoj, mesazhi i kancelares Merkel edhe i dhënë në atë mënyrë që ju e përshkruat me të drejtë për popullin e vetë, në pra krejt pa paralajmërim, ka pasur ndikimin e vetë, si që përmëndët, por kam përshtypjen se ende nuk janë dërgjësuar Gjermanë të përqendruar në shtëpi, sepse po shoh nga pamjet që ju na keni dërguar, Dortmundi apo jo, është në pamjet që shikojmë, ende ka njerëz që qarkullojnë, por në tërsi shihet i boshatisur në krahasim me çka mësuar unë tash sot paktën. Po, ka një sensibilizim të fuqishëm të shoqërisë, kjo gjë duhet patjetër të theksohet në këtë moment, por ka shumë individ dhe këto janë pamje që janë të marra përpara një ore. Duhet të dim që Dortmundi është qyteti më i madh në Republikën e Landit në Nordrhein-Westfali dhe në ditë të shtuna, si dita e sotme, është një qarkullim shumë i dëndur. Pra qarkullimi është shumë i hollë, le të themi, por prapë ka individ që dalin për të xhogën ose për të bler ose për të shijuar diellin që në Gjermani nuk është shumë i shpesh. Por fjalimi i kancelares Merkel ka arritur shumë, por për t'i dhënë një stopim, për t'i dhënë një parandalim kësaj epidemie që po merr masa drastike, pra ka një rritje eksponenciale, është nuk mjafton. Nuk mjafton. Çfarë duhet bërë më shumë? Çfarë duhet bërë më shumë? Edhe apo flitet në Gjermani ose jo, ma thoni ju këtë, po diskutohet, nëse duhet për shembull të testohet e gjithë popullata për ta frenuar mandej për hapjen e koronavirusit, është bërë një krahasim me Koresë e Jugut dhe Italisë, të dyja pothuajse u gjendën me koronavirusin përballë në të njëjtën kohë dhe numri i viktimave në Itali shumë më i lartë në krahasim me Koreën e Jugut që ka vetëm 99 për shkak se kjo e fundit e test testoi të gjithë popullatën pas se kush ishin të infektuarit dhe i izoloi, i vendosi në karantinë, gjë që nuk u bë për shembull nga Italia. Po diskutohet kjo në Gjermani?
Po, unë do të them njëherë për masat politike, pra pjesa e parë e pyetjes që unë bëhet, dhe pastaj do dal me të rejat e virologëve që u dhanë sot mëngjes. Për sa i përket masave të mëdha, po ka nevojë për masa, kjo është apel që e ngrejnë shumë ekspertë. Pas Bayernit, pra që mori si i pari, Bayerni është gjithmonë kryeson për marrjen e vendimeve dhe shumë i qartë në politikë, pra në bërjen e politikës. Pasuan shumë Bundeslande të tjera, të cilat morën dhe ato për kufizime. Për shembull mund të citoj këtu Baden-Württemberg, vetëm 3 persona lejohen. Përndryshe 25.000 euro gjoba ose burgime me, domethënë, të gjata. Por janë nuk janë unike, Biles pati deri aty der kritik nga landi i Bremenit, të cilët i hodhen, domethënë, të cilët morën pozicion ndaj Bayernit dhe thanë është agjent politike, sepse nuk ka nevojë, kjo është liria e njerëzve. Pra, ka shumë jo konsens, por ajo që pritet dhe kjo është e reja që presim me padurim, edhe ne si popull, që do të them që i mbahemi këtyre rregullave, po dhe shumë ekspert është që nesër gjatë ditës kancelaria Merkel do të mbajë një konferencë me telefona me të gjithë krerët e landeve, e 16 landeve, dhe pritet që do të merren masa unike dhe shumë e pritshme që të bëhet ai pezullimi i daljes, pra e qarkullimit, ose si e quaj në Gjermani, qarkullim i kufizuar. Pra është lënë dita e sotme si ditë e fundit, pra ndaj dhe apeli i më parshëm, i shumë ekspertëve dhe i kancelares, është lënë dita e sotme si e fundit për të parë si do të reagojë shoqëria, por ne i pam edhe në ato incizimet nga Dortmundi që njerëzit akoma vazhdojnë. Pra është e qartë që njerëzit, pa përgjegjësia e njerëzve, qoftë e arsyeshme ose jo arsyeshme, do orientim, do një vendim decisiv. Për sa i përket pyetjes së dytë që ju më bët, unë do të citoj një nga virologët kryesor këtu në Gjermani, Christian Drosten. Christian Drosteni është shefi virologjisë të Charités në Berlin, dhe është një nga të cilët që dhe domethënë kam pak probleme me termat shqipe, do mundohem që të jem sa më kuptueshme, por që konsulton dhe qeverinë gjermane. Christian Drosten e shprehu kështu pse Gjermania është në këtë pozicion. Si pikë, do me thënë, a i e përkufizoi, Gjermania është në krahasim me shumë vendet të tjera, si në këtë ratë që përmëndet Italia, 10 ditë dherë në 2 javë për para. I shpjegoj dhe arsuje sepse është Gjermania për para. Si pikë e parë është sepse në Gjermani ka një diagnosticim shumë të sakt, dhe bëhet dhe shumë diagnosticim. Pra bëhet testime, po më thoni, bëhet shumë testime në populatë? Jo diagnosticim, jo testime, ju me testime... Diagnostikim, po diagnostikimi vjen pas një testimi, prandaj. Si, nuk e kuptova, si e keni ju atë? Po, sa i bëri ndarjen nga testimet, pra nga testimet për koronën tani, për virusin COVID-19, dhe nga diagnosticimi. Në qofse në Itali kemi pasur shëmbullin që pacientet kanë shkuar dhe janë marrë, është influencë, pra janë kuruar për influencë, në Gjermani testimi është bëhet shumë, dhe bëhet, nga ana tjetër bëhet dhe shumë i sakt, dhe kjo i ka bërë këta, do me thënë që ta kapin shumë në kopra, dhe si e jemi 10 në 2 për para. Në rrapë, si pike dytë që aje përmëndi është që në Gjermani diagnostikimi bëhet në institucione private, gjë që në vëndet të tjera, si për shumë në Itali, në shëmbullin e marë, është e centralizuar. Këtu ka shumë institucione private të cilat e bëjnë diagnostifikimin, gjë që bëhet dhe shpejt. Dhe duke ardhe paralemrimi nga vëndet të tjera, pra Gjermania reagoj, dhe këto kanë dhe një reagim shumë transparent, dhe kjo bëri që u futën shumë procese, u futën në lëkuzje. Përsa i përket testimeve, pa shifrën aktuale të testimeve, kjo që dhe ajo pyetja juaj, që testimet në Gjermani, pra është afërsisht numri që në javë bëhen 100.000 deri në 200.000 testime. Dhe është vendi në botë, pra është e para në botë, vendi i parë në botë që bëhen ka shumë testime. Por, ai ngriti në mënyrë do me thë që e shpjegu për shumë mirë nga të backgroundin e ti ekspert, dhe tha, e para punës, këto teste japin rezultatet pas 7 ditës, dhe kërët, a testojnë njërzit që duen, si pike parë, si pike dyrë, kjo rritje eksponenciale, që ka Gjermania, ka një kishim në 2-3 ditë, Shqipërës, kjo qonë atë që për kohë të shkurtër, nuk do jetë në gjëndje që Gjermania të ketë testatet
kërkime të nevojshme për masën e popullsisë. Atëherë janë marrë masa që njëri që ka simptoma që mund të jenë jo vetëm të influencës, po mund të jenë pikërisht në lidhje me koronën, këshillohet të rinë në shtëpi dhe të shohë seriale. Ndërkohë që mjekët janë të rekomanduar dhe të urdhëruar, domethënë nga institucionet përkatëse të politikës, që të merren me pacientët mbi 70%, sepse ata duhet të jenë, ata janë të parët që duhet të testohen. Pra mbi 70 vjeç apo si mbi 70? Mbi 70 vjeç, aty është ajo. Po pse? Pse ndërkohë që edhe në Itali është parë që kanë humbur jetën dhe të rinj, mosha të reja? Pse është vendosur kështu nga Gjermania? Është vendosur kështu nga Gjermania sepse pjesa vulnerable e popullsisë që është e rrezikuar në këtë sëmundje sipas ekspertëve është pra mosha mbi 70 vjeç si dhe mosha që ka ose qoftë edhe të rinj, por që kanë sëmundje bazike, pra që kanë sëmundje që kanë veç sëmundje, si mund të jenë kardio sëmundje, sëmundje me tension ose qoftë infarkte në zemër, për shembull, që këto të rinj që fatkesisht kalojnë infarkte të ndryshme në zemër. Dhe kjo është një grup vulnerabël i popullsisë i cili duhet të vetë izolohet apo të marrë masa, duhet të marrë masa nga njëra anë dhe nga ana tjetër të lajmërojë personal, domethënë personelin mjekësor. Personelin mjekësor. Por nuk ka testime, pra pritet që nuk do ketë testime për gjithë shoqërinë. Dhe prandaj kjo marrje e masës, që nuk ka nevojë një person që është i shëndetshëm, që është në moshën 30, 40, 50 vjeç, që nuk ka asnjë lloj sëmundje bazike, në qoftë se ai respekton distancimin social, nuk ka nevojë që të marrë rrugën dhe të shkojë te mjeku, do të mbajë radhën institucionet shëndetësore që kanë në çdo qytet. Që të ku është rreziku më i madh që të infektoj apo të infektohet, por të mbaj apo pra të mbaj atë rregullore, ndërkohë që persona të tjerë që janë mbi 70, pra që quhet mosha e rrezikshme nga njëmanë, ose persona që kanë smundje, ato janë edhe mjekët e shtëpive këtu, pra patologët e tjerë janë në gjendje, janë të përgatitur, që këto njerëz do testohen të parët. Një kuptoj. Besoj që gjithçka do të ndodhë edhe do të ndryshojë edhe mënyrën e jetesës në Gjermani pas asaj që do të vendoset, siç e përmendët, nga kjo konferencë që do të zhvillojë Merkel nesër online me të gjithë krerët e landeve. Ajo zoti Drosten dha dje një statistikë ose dha më tepër shumë kalkulime, modele që bëhen nga ekspertë të fushave të ndryshme si të virologjisë, epidemiologjisë, matematikës etj. Që thonë që kjo krizë mund të zgjatë deri në 2 vjet, se kjo është një nga pyetjet që edhe bëhet më tepër sa do zgjasë kjo. Dhe në qoftë se ne futim popullin në karantinë, dhe kjo është ajo që po merren ekspertët gjithkohon, për 2 javë, 3 javë, 4 javë, çfarë bëhet më tej, çfarë do bëhet në kohën e Pashkëve, çfarë do bëhet në fillim të verës, etj. Pra, është një kohë e gjatë për të mbajtur popullin në karantin, por virologët këtu kanë, domethënë, e thonë si plan që është një masë, është një buqet masash që do t'ia dalë kësaj situate. Ato akoma janë optimist për mbajtjen e situatës. Si pikë e parë, është masa e parë, pra që nuk është intervencion jo farmaceutik, që është distancimi social. Distancimi social i jep stop kësaj hape të pandemisë. Masa e dytë janë medikamentet dhe vaksinat që priten nga të gjithë bota. Medikamente, për shembull, ka disa kandidatë në treg, për shembull është medikamenti Remdesivir, është një preparat që përdoret për ebolën. Në Gjermani nuk është akoma e autorizuar, por në këtë rast të krizash, domethënë janë liruar ato parametrat që ka Gjermania për përdorimin e medikamenteve, por dhe ky medikament si dhe të tjerë ka një sër kandidatësh në treg, dhe këto medikamente nuk janë në masë të mëdha, pra në qoftë se shumë mjek thonë që është shumë e vlefshme ose shumë më efikase që pacientët përpara se të tregojnë simptoma, pra pacientët flasim, pacientët që mund të jenë të rrezikuar, pra ky grupi vulnerabël i popullsisë mbi 70 vjeç e sipër ose pacientët që kanë një sëmundje bazë, pra të merren këto medikamente preventiv pa paraqitje simptomash, nuk firma ose firmat që i kanë, pra që i prodhojnë këto medikamente, nuk e kanë masën e duhur. Pra kjo është, shikoj, është një proces që një hap nuk bën patjetrin, dhe kjo e bën këtë krizë dhe më pra jep edhe më atë notën e veçantë. Ose ajo e tjetra është që pritet për sa i përket vaksinës ose atyre shtofeve të vaksinës. Instituti Robert Koch paralajmëroi që përpara pranverës të 2021-shit nuk do ketë vaksinë. Pra në pranverë pritet vaksina e parë, por
Instituti për mjekësi tropike në Tübingen, si dhe firma CureVac. CureVac është një firmë që ka qenë në ditët e fundit në media, pasi presidenti Trump i ofroi 1 miliard euro për të marrë atë know-how-un e tyre, po dhe për ta transportuar në Amerikë, gjë kjo që nga qeveria e Bundit u ndalua, sepse është me ligj ndaluar që në situata të tilla nuk lejohet thithja e proceseve shkencore për zhvillimin e parametrave jetëpërorëse. Kjo firma CureVac, që është në Tübingen, me institutin për mjekësi tropike, paralajmëron që në fillim qershorit ose mesi qershorit do fillojnë testimet me probant të vaksinës, pra janë gati në mbarime sipër dhe premtojnë që në vjesht do jetë vaksina për popull. Pra janë disa hapa që po merren. Mirë, faleminderit për gjitha këto informacione që na përsollët drejt për së drejti nga Gjermania. Faleminderit. Faleminderit.